Son të Rusis ndaj popullatës ukrainase deri tani? Nuk është ky agresion e Rusis ndaj popullatës ukrainase, sepse popullata ukrainase është popullatë ruse, në fakt. Është ukrainasit etnikisht janë rusë, ashtu si që janë austriakët gjerman, ashtu si që janë moldavet rumun, ashtu si që janë kosovarët shqiptar, ashtu si që janë malezezet serb, ashtu si që janë maqedonët bulgarë. Naturisht të qenit përkatësia një etnike, kjo nuk i japë të drejtë presidentit Putin që ta pushtoj Ukrajinën në emën të Rusisë së madhe, apo qoftë edhe për të vendosë një qeveri kukull aty e cila do të jetë në varësi të ti dhe nuk do të jetë në kundërshtim me perëndimin. Qëllimi i luftës, në fakt lufta në Ukrainë, është një luftë mes Rusisë dhe perëndimit, ku Ukraina është fush beteja dhe natyrisht çdo konflikt në botë, ku do që ndodhë, gjithmonë në prapavi që ndrojnë fuqitë mëdha. Mjerën e njerën anë, tjetërën anë në tjetër, por këse radhe fushbeteo shumë e madhe. Nuk është si në Siri, për shambullë cila ka efektue një vend me 20 milion banor aty rrëthinë në soj, por është mune në Evropë, bëtë fjallë për një vend shumë të madhë, për vendin më të madhë në Evropë për një si përfaqja, dhe me 50 milion banor, një ndër vendet më të mëdha evropiane për ka numri banorve, kështu që kjo afekton shumë tregjet botnore dhe rrjedhimisht sigurinë globale e rrezikon shumë atë për së sa çdo luftë që ka ndodhur në botë që nga përfundimi i luftës së dytë botërore. Do të thonë që nga përfundimi i luftës së dytë botërore kjo është bota asnjëherë nuk ka qenë më në rrezik të shpërthimit të një lufte të tretë botërore. Por,